Policia dje ka regjistruar një grabitje të rënd dhe dy grabitje të tjera në Stajkovs, Reshev dhe Hasanbek, vendet të goditura nga vërshimet. Sipas njoftimit nga policia, grabitje rënd është bërë në qarkoren e Stajkovcit, ku autori panjohur me përdorimin e një mjeti të fortë ka hapur rezervuarët e tre automjeteve të transportit, pronë i lindensh Astru, ku ka marrë 220 litra derivat nafte. Në fshatin Sreshev nga obori janë vjedhur 9 shufra hekuri me gjatësi prej 12 metra shpërcop, 210 tela prej hekuri, derisa në Hasanbek gjithashtu nga obori është marrë një celular. Ndërmerren masat për gjetjen e autorëve dhe për pastrimin e plot të veprës penale.